Pasetimeve intensive bi vrasje në biznesmenit Artan Santo, policia ka kryuar një identikit të ekzekutorve. Burime pran uniformave blu bën me laboratori kriminalistik në bast të dëdhënave fizike ka ngritur dyshime mbi disa personat të cilët janë vënë në përgjim. Si pasetuesve edhe pse identifikimi është mjafti vështirë për shkak të skafandrave të zeza, vënja në përgjim me një numri të konsiderueshëm telefonatash një muaj para vrasjes, por edhe ditën kur ndodhi gjarja, mund të qoj në përputhjene e karakteristikave të personave të dyshuar. Me të njëjtën metodë, hetuesit kanë arritur në konkluzionin se vrasësit nuk kanë qenë të vetëm në kryerjen e krimit, pasi disa prej të shoqëruarve kanë djeni për atentatin dhe i bankjeri Tartan Santo. Burime pram policis tham për ABC News se përshka të etimit ende nuk mund të bëhen publike emrat që kanë rezultuar të kendjeni për vrasjen. Përsa i përket barutit të gjetur në duart e vëlezër Gjozi, e tu e si thanë se procedura e analizave kërkon 15 dit për të saktësuar nëse kjo lëndë korespondon ma të të gjetur në trupin e viktimës. Ndërko në vijim të etimeve mbi e ekzekutimin e bankjerit, forcat speciale zhvilluan një aksion në komunën e fushkuqes. Në të gjitha segmentet që lidhin komunën me superstradën janë ushtruar kontrolit automjeteve në hyrje dhe në dalje, nërsa policia ka shëqyruar disa persona për armbajtje paleje. Policia kontrolloj dhe banesat e zonës pranë magazinës ku u gjetën lojra fatit të palicencuara dhe tre skafandra.